vajtja për herë të parë e Ilir Metës poshtë palatit të Zotit Berisha, fjalimi që ai mbajti, si e lexoni ju këtë? Vajtja e Metës pas një kohe të gjatë poshtë balkonit të Berishës, duhet ta kujtojmë pas një kohe të gjatë hezitimi dhe një kohe të gjatë mos përmendje të Sali Berishës, sepse janë vetëm këto javët e fundit që Ilir Meta ka ndryshuar retorikën e tij, por ai më para synonte të jepte mesazhe të ndryshme nga ato të Sali Berishës, synonte të jepte mesazhe të ndryshme nga ato të Foltores, dhe vajtja e tij dhe përfundimi i tij poshtë balkonit të tim tregojnë hallin e madh dhe mungesën e shpresës që Ilir Meta ka tek kauza e tij dhe tek e ardhmja e tij politike. Pra të gjithë hallexhinët e SPAK-u dhe të gjitha hallexhinët e drejtësisë janë mbledhur poshtë balkonit të Sali Berishës me idenë se aty duke u ngrumbulluar dhe duke u bërë shumë do t'i bëjnë presion SPAK-ut dhe do t'i bëjnë presion drejtësisë, ndërkohë që siç po e shohim dhe nga zhvillimet e fundit vetë njoftimi i thirrjes së kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliajt në SPAK është një mesazh i hapur dhe i qartë që prokuroria e posaçme është e vendosur dhe nuk pyet nga kërcënimet ose nuk pyet nga shantazhet e politikës. Kështu që vajtjen e Metës pas hezitimit të tij të gjatë poshtë balkonit të Berishës e shikoi si një lëvizje të detyruar nga anë e tij, si një lëvizje pa rrugë dalje, por dhe si një mungesë perspektive dhe një mungesë të ardhme të aksionit të tyre politik. Pra është ajo ideja që në fund fare të vemi nga të vemi të fitojmë dhe të kemi mundësi të shpëtojmë se çfarë mund të shpëtojmë në planin elektoral. Dhe i pyetjet fundit. Unë po shikoj atje në rrjetet sociale Luzim Basha ka nisur një sër takimesh